Në shtatorë, në vjeshtë, në dimër, në këtë vënd do të ketë vetëm një betejë, beteja për energjinë elektrike. E në këtë pikë, ja vlen një thirrje e madhe për kursin, për kursin të energjisë elektrike. Moti për fat ka qenë këto ditë i freskët, kështu që fik e kondicionerin. Dita vazhdon të jetë gjatë, kështu që mos i mbaj të gjitha dritat e shtëpisë ndezur e kështu me radhë. Kurse e energjinë elektrike, sepse koha e bollëkut në energji elektrike në të gjithë Europën po mbaron. Do t'jemi në vështërsi.